nuk i keni lënë, le të themi, kënaqësin në Partinë Socialiste të u shkarkojë nga posti juaj pasi vetëm pak çaste më parë keni dhënë dorëheqjen të parevokueshme. Po, është një veprim që e kam bërë në fjalën time në asamble. Po. Fjala juaj nuk ishte, nuk u transmetua lavë, mund të na thoni çfarë i tha asamblesë në pika? Do t'ju japim për besoj për gjysmëore që ta keni të gjithë. Po ishte si nga zërë juaj pika kryesore? Ishte një fjalë... Keni pasur një fjalim të ashpër ndaj kryeministrit, kryes socialistit dhe Rama, zoti Kokdhima brënda. E keni akuzuar atë se i gjithë emërimi juaj përgjatë funksioneve si sekretar i emigracionit dhe strukturave ka qënë thjesht për të mbuluar atë çfarë u përgatit në gjukatën kushtetuese. Pse e thoni kështu, zoti Kokdhima? Tashi unë kam bërë një diskutim shumë të detajuar, kam folur rreth 30 minuta, dhe këtë diskutim do t'ju avë në dieni dhe që të mos, sepse shpjegimet duhet t'jenë të plota dhe që të mos lëm vend për spekulime, ju lutem, keni mirësinë të prisni 30 minuta dhe do t'ju japim këtë fjalë. Nuk e di. Cili do të jetë angazhimi juaj se të do të bëna pas kësaj? Unë do të vazhdoj lëvizjen time në Partinë Socialiste. Brenda partisë. Jo, i keni parë aktivitetet e mia. Kështu që do të keni mundësi të shikoni edhe në të ardhmen. Zgjedhjet e ardhshme janë afër. Cili po përgatiten ju për to? Sigurisht do përgatitemi. Do punojmë për ato zgjedhje. Faleminderit. Kryetari i partisë? Unë jam antar i Asamblesë Kombëtare dhe antar i Kongresit të Partisë Socialiste. Duhet të jeni deputet? Kemi kohë për to. Faleminderit shumë.